Rjedhjet e të dhënave personale kanë qenë një problem i hasur shpesh dy vitet e fundit, por punonësit e administratës publike, ata të cilët duhet të ruajnë këtë informacion, e kanë vetë pa se çfarë quhet të dhënë personale, cila pjesë mund t'u jepet palëve të treta dhe cila është sensitive. Kjo se pas një anketimit të kryer nga Komisioneri për mbrojtjen e të dhënave personale në 121 institucione shtetërore. Gjysma e të pyturve janë punojnës të administratës qëndrore, pjesa tjetër punojnës të bashkive dhe institucioneve të tjera të pavarura, por kryesish individ që kryen përpunim punim të dhënash. Vetëm 20% e të pyturve janë trejnuar se si menagjohen të dhënat personale si pas ligjit, dhe 35% mendojnë se baza ligjore për të të dhënave është urdri shefit apo opinioni i kryeministrit se emri dhe adresa janë të dhëna sensitive. Madje ka dhe nga ata që i konsiderojnë normale që dokumenta apo informacion personal të jepet edhe të afërmve kër i kërkojnë në emrë të një individi apo dhe të shpërndajnë të dhëna personale me e-mail tek një grup personash që presin datat për të marrë një shërbim të njëjtë. 55% e punonjësve të pyetur nuk arrin të identifikojnë një e-mail të parregullt dhe 45% nuk janë në gjendje të kuptojnë objektivat e hakerave për marrjen e të dhënave personale. Për këtë arsye, komisioneri Dervishi e shesi domosdoshmëri trajnimin e administratës për të mësuar më shumë mbi të dhënat që përpunojnë dhe administrojnë.